Përshëndetje të gjithëve, ju presim si çdo ditë nga e hëna në të premte në ekranin e Top Channel. Jemi në shtëpin tonë dhe sot kemi tema pa fund për të ndarë së bashku. Sigurisht nuk do të mungoj edhe produkti i ditës, sikurse e kuptuat që në hapjen e emisionit, kemi preshin. Do të flasim pikërisht për këtë perim i cili gjen konsum masivisht dhe kemi vazhdimisht edhe në tryezat tona për shkak të vlerave të jashtëzakonshme që ka. Sot do të flasim për të, do të gatuajmë, do të kemi dy receta dhe do të realizojmë gjithashtu edhe një temë diskutimi për ta njohur më nga afër me të gjitha traditat që ka në vendin ton, sa është kultivuar dhe shumë informacione të tjera. Ndërkohë me Klodian Hysenin, i cili do të jetë shefi jon i gatimit për sot, do të bëjmë dy receta sikurse thash. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhën në shtëpinë tonë. Është hera e parë që vjen në bashkohesh apo jo? Hera e parë po. Hera e parë fare dhe të kemi sjellë si tem preshin. Si ndihesh? Po, pak i emocionuar në fakt, por që do të mendoj se do t'ja dalim duke krijuar recetën që kemi. Recetat veçanta më duket se ke sjellë, se mesa po shoh këtu, kavez, ananas, djathi grirë është ai? Ai është djathi grirë. Misër, më shpjego pak çfarë do të realizojmë. Tare, sot do bëjmë një tart me presh, tavë me presh, shqip, ku do ta tregojmë në vazhdim procesin sipër. Gjithë procesin se si realizohet. Do mundohemi të bëjmë një sallatë të thjeshtë që mund ta bëjnë të gjithë në shtëpi. Kam përshtypjen aty futet ananasi te sallata. Po, te sallata. Çfarë produkte do të përdorësh për sallatën? Do të pyesëm pas edhe për tartën. Po. Produkte do jetë preshi, prerë whole. I lënë në ujë me kripë të nxehtë që të zbutet pak, që të përshtatet me sallatën, do përzihet pastaj me misër, me ananas, pak krip, pak piper, majonez, edhe pak kos, do të razohen dhe ka që thjesht do të dalin salatën. Me këtë do të njësësh punën të parën, me salatën apo me tartën? Do fillim me tartën, do fillim të presim preshin. Okej, në regull. Ma shpjego edhe mënyrën se do të realizosh tartën dhe ko që e ndjekim dhe hapas api, një kështu përshkrim të shkurtër të shpejt. Atë, pas si e kemi pastruar preshin dhe kemi larë, do të presim në formë, kemi dhe prosciutën këtu, që të tilë në formë që të kemi të bëjmë rolet. Janë një farë forme dhe se tip mini antipasta që mundën përdoren për eventet të ndryshme. Janë gatimet shpejta apo duan një farë kohë? Duhet shumë pak kohë për të bërë edhe shumë e thjeshtë, po duhet është thjeshtë gjetje perfekte për të bërë një tavë në shtëpi. Oke, fantastike për gjitha ta që në ndjekin tashmë nga ekrani, mundën të realizojnë letësisht në shtëpit e tyre, mjafton të tregojnë të vëmënd që mjanë shprej që unë i them vazhdimir, duke qënë se sielim gjithmonë recetat të reja, interesante në studion tonë, mundohemi të sielim edhe recetat dhe diku moderne letëthemi, duke qënë se perimet të tila si preshi që ne kemi sot tem dite, janë përdoru masivisht që në kohët e hershme letëthemi, se kurse do të përmëndim edhe pak më vonë, do të kemi trajtim në lidhje me preshin dhe historikun e ti, është përdorur edhe në kohën e komunizmit si një nga produktet kryesore për konsum. Me gjitha të, sot e kësaj dite ka recetat të ndryshme, si kurse janë dhe këto këtu, që hynë tek modernja, le të themi, dhe ne e bënë ata akoma dhe më të pëlqyeshëm. Po, paka shumë. Të një marim të të katër të sotë. Aha, a i që duhet? Po, ne kemi marë vetëm sa thjeshtë sa për ta të reguar, mund të bërsh të asin mund të ashtosh. Në varsit dhe të personave që do ketë se cili në tryez. Do t'i hedhim në ujtë të nëzet me krip, mos arrojmë kripën, me qëllim që të marrin kripën brënda. Preshi dhe do t'i lëmë për 15 minuta. 15 minuta duhet, ta lëmë aty. I hedhim në ujtë valuar, në krip gjithmon, mos arrojmë. Ujtë valuar ndërko, duhet t'i valuar para pakisht. Po, ose mund të bëhet edhe, dhe më të nësit, mund të prejnë në format të tila, sepse do bështilet me prosciutën, mund të lidhë dhe 30 minuta me 100 gradë në furë, pa përdorë ujnë në zetë. Okej, një variant tjetër, për gjithë personat që në ndjekën, mund të zjedhin në mënyrën që preferojnë më tepër. Qëfar do të bësh tani? Tani do përgatisim bechamelin. Okej. Që është pare i thjeshtë. Qëfar të duhet nërko? Ja, po i marim. Tu kemi të verdhën e vezës, krip, pak piper dhe qumësht. Edhe qumësht, të nevojitet për të bërë bechamelin.
Kam përshtypjen se është diçka që realizohet kështu, sa hap e mbyll syt. Ko e vetme ishte ajo për ujin e zier dhe për ta lënë preshin në ujin me krip. Dhe pjesa tjetër pasaj është thjesht për zier miksimi ingredientëve të ndryshme. Ndërkohë, ka edhe kuriozitete nga më të ndryshme që lidhen me preshin, sikurse dihet është një nga ato perime që i reziston më së tepërmi të ftohtit, edhe nuk ka asnjë lloj dëmtimi në trupin e tij dhe i reziston kohës më së miri. Ndërkohë, fakte të tjera interesante që lidhen pikërisht me vendin ton, ka të bëjë me kultivimin sigurisht, por edhe me faktin që në Shqipëri 1 kg presh shitet me vlerën 40-50 lek, ndërkohë në Britaninë e Madhe çmimi shkon deri në 400 lek për 400 gram presh dhe në Shtetet e Bashkuara shifra mund të shkojë deri në 1300 lek për 1 kg. Kështu që t'ja di mirë vlerat dhe t'ja konsumojmë sa kohë kemi mundësi. Sikurse tash në periudhën e komunizmit ishte një lloj prodhimi masiv i preshit dhe përdori më së tepërmi për eksport dhe sot e kësaj dite ka një funksion të mirë për këtë gjë. Por edhe në konsum është mjaft i mirë. Vlerat jashtëzakonshme ka. Do të kemi një material të dedikuar që lidhet pikërisht me vlerat që sjell konsumimi dhe përfshirja në dietë e preshit. Kam edhe një informacion tjetër në fakt që lidhet pikërisht me preshin që përmban 1/8 e sasisë ditore të potasit që duhet të konsumojë një i rritur. Inkurajon dhe funksionin më të mirë të veshkave duke shërbyer kështu si diuretik. Kemi vlerat jashtëzakonshme, duhet ta përdorim patjetër dhe ne po ju zbulojmë sot dy mënyra se si mund ta përfshini në dietat tuaja të përditshme. Ta konsumoni vazhdimisht atë. Si duket Klodi? Mirë po të vete puna. Kemi hedhur miellin, pak krip, piper, të verdhën e vezës, qumësht, kaq e thjesht është dhe po e rrahim që të lidhet. Kjo është një recetë që ti na solle posaçërisht në shtëpinë tonë apo e ke realizuar edhe më herët? Kjo është një recetë që recetë e vjetër franceze kam dëgjuar, por që e përdorin kryesisht në Europë tani. Edhe mendoj pse mos ta përdorin edhe këtu në Shqipëri, se janë gjërat e thjeshta fare. Edhe ta shikoni edhe vetëm. Ta përhapim pak edhe ne, ta bëjmë të njohur edhe të preferuar edhe për publikun e në shtëpinë tonë. Ndërkohë ti vetëm konsumon e preshit si e? E pëlqen, e preferon, ke patur dhe ti nga ato probleme ti vogël që nuk e duhet dot aromën, ta jepnin kështu gjysmë zor. Në fëmijëri, domethënë, nuk besoj se ka fëmijë që e pëlqejn preshin, ose do na bëjmë maja presh edhe ajo presh. Por që duke u rritur, duke kuptuar, domethënë që ajo ka ato të mirat e veta dhe si çdo person ka ato fazat e veta të jetës suaj. Dhe për shembull, lëngu. Ka raste që të pëlqen, domethënë. E pra, mua për shembull më pëlqen të lëngu. Zakonisht ne jemi mësuar të hamë gjellë me presh. Ashtu, e kemi tonën. Kemi zakon që konsumon. Edhe pak mish aty, edhe. Edhe pak mish, edhe. Oho, rehat. Unë për shembull vetëm lëngun e preferoja, në momentin që mami bënte gjellë me presh, e dinte që pjatën time duhet ta mbushte me lëng, më vinte edhe pak presh aty për lezet, po unë nuk e haja asnjëherë. Sot e kësaj dite sigur kam filluar ta preferoj pak më tepër. Byreku është i preferuari im me presh, ka pite me presh, ka mënyra të ndryshme se si mund gatuhet. Megjithatë, është hera parë që unë mësoj që ka edhe formë servire në sallat të preshit. Sidomos me ananas që na the ti. Ja, atë do ta shohim tani direkt. Do ta shohim unë mezi po pres, ta shoh edhe ta shijoj, ta mendoj një herë. Nëse mundem ta realizoj dot dhe vet. Më ka ndryshuar ndo pak shiet apo jo. Megjithatë kam përshtypjen që është një lloj produkti ushqimor që është më i thjeshtë i konsumuar kur vjen i gatuar pak, jo kështu i freskët i gjallë. Tani e thonë që ka vitamina kur nuk e gatuan, po të dish ta gatuash, domethënë pa ja humbur vitamina. Ja ruan vlerat. Ja ruan vlerat, por që duhet ngrënë i gatuar. Varet nga shijet e secilit, secili gjen atë mënyrën e vet për ta konsumuar dhe për ta bërë pjesë të ditës, duke qenë se e tha, është shumë i mirë. Me këtë pothuajse kemi mbaruar tani. Kemi përfunduar. Fillojmë edhe me sallatën. Okej. Okay. Vetëm kaq. Më pas do të bëhet hapja në tavë dhe nuk ka mbetur gjë tjetër. Jo, pasi preshit të ketë marr kripën dhe të jetë zbutur, sepse duhet zbutur paraprakisht sepse nuk arrin të bëhet me kohë në furrë. Ne do ta marrim ashtu siç është thotë, do ta bëjmë role me proshutën. Po. Do ta vendosim në tavë, do t'i hedhim beshamelin. E thjesht sipër. Edhe do ta vendosim për 25 minuta. Okej.
Ne në fakt, duke qenë se jemi në ekran, e themi vazhdimisht të gjë, që të justifikojmë pak edhe vetëm se nuk arrim dot t'i tregojmë deri në fund fare gjitha recetat tona, por do e fusim deri në furrë tartën tënde, sepse kemi vetëm më pak se 10 minuta ka, mos them 9 minuta, diçka e tillë për të realizuar edhe sallatën, për ta bërë tavën gati dhe për ta vendosur në furrë. Do e themi pa diskutim kohën që duhet ta lini të piqet. Edhe gradacionin, kështu që pjesën tjetër mund ta praktikoni në shtëpit tuaja, ndërkohë që edhe recetat i mbani shënim. Atëherë, freshën e hapëm kështu ka brënda. Përdorim pjesën e brëndshme të ti, nuk përdorim... Po, kryesisht pjesën e brëndshme, deri tek... Pa arritur tek pjesa e parë. Okej, në rregull, kam mbetur... Shumë pak le themi nga preshi që morëm fillimisht. Okej, do të grijen holl ato, se do të vazhdoj procedura më pas? Do të grijen holl. E do të shtojmë ingredientet e tjerë, ananasin e fiksova unë, misrin gjithashtu, çfarë tjetër do të shtonim, ta kujtojmë edhe njëherë? Atëherë presh, misër, ananas, majonez, kos. Edhe majoneza dhe kos. Po, edhe pak piper nxi. Piperi si gjithmonë, për pak shije në fund. Kryet hold. Okej, puna nis nërko. A ka ndonjë sekret o Klodi si ti shpëtojmë aromës të preshit? Jo, nuk ka. Se kam përshtypjen e marrin në përroba të gjithë aromë në flokë dhe është e pamundur. E sigur të është një që mbasi gatuan me produkte të tilla, do bësh një dush njërë para se të dalësh në qytetërim. Atëherë, kjo ndodh për ata që e gatuan, sepse pasi gatuan, kjo nuk mban më aromën. Vetëm personat që janë në kuzhinë dhe i kanë duar të florie dhe përgatisin recetat të tilla për gjithë pjesën tjetër të familjes, ose për personat në rastet kur je një shef kuzhine dhe përgatit në një restorant. Okej, besoj, përsa persona po e bën këtë të mjafton, a e sa ka realizuar dherë tani? Ne po bëjmë thjesht vetëm përsa për ta treguar, për një person, dy... Okej, në regull. Qëfar do të bësh pas asaj? Kjo në fakt duhet të rritë pak në ujtë të nxehtë. Për pjesën e salatës, vjojë më tej me shtimin e ingredientëve? Po. Duaj se përfundua me preshin, të të mbetet që i njom, nuk të të ketë në i përpunim tjetër. Atëherë, na duhet të... ta fikim sobën, e marim si që është i valuar, edhe me kulluse. Kujdes mos digjesh, se na duhet ta çojmë deri në fund recetën. E ftojmë pak, në ujë të ftohtë. Okej. Atëherë. Dhe tani qëfar do bësh, në base tjetë ftohër, do vazhdojmë... Do lëm pak atë... Vështjeljen. Preshin e prerë për salatën, do të lëm pak në ujtën zetë. Duhet edhe preshi për salatën, okej, duhet zbutet pak që të përshtatet edhe me shqien e pjesës tjetër. Duhet zbutet pak për shtatet me salatën, nuk do për vendos të që të ngrohet pak farë ujë. E marim preshin, se e kemi gati. Preshin në fakt, me informacionet që unë kam, është përdorur edhe si simbol, përmëndet në njëherë si simbol në letër si Shakespeare për shëmbull, tek Henry i 5 të referohet zakonit të veshur me një presh në një tradit të lashtë, si një tradit të lashtë. Në Shqipëri sigurisht që kemi ato shpreje tona që i përkasin preshit, ku të zë me presh në dorë është më e përhapura, një shpreje që në fakt duket edhe deri diku humoristike. Ka pa diskutim përdorim të gjërë, qoftë në receta, qoftë në shpreje, kështu që edhe ne nuk kishim se si të mos e përfshinim në një nga tematikat që trajtojmë të këtu së bashku në shtëpinë tonë. Jemi duke realizuar dy receta, njëra vjen në formën një tartë e cila pasi zjen preshin në ujnë me kryp e mbështjellim me proshutën dhe du ta vendosim në furë më pas. Për pjekje kemi edhe salatën e cila në momentin aktual është në fazën që preshin e kemi vendosur sërish pak në ujtë në zetë pasi e kemi presë pëse duhet të zbutet dhe më pas do të përdorim dhe ingredientet e tjerë. Dhe në... Kemi të bërë vetëm 4 pjesë, sa për t'i treguar. 4 minuta kohë kemi, shtu që i tregojmë shpejt e shpejt, të gjitha.
Receta fare të lehta janë këto për të realizuar të gjithë në shtëpitë tuaja. Preshin tashmë mund ta gjeni kudo, jo vetëm në markete, por edhe në treg gjithashtu. Mund të bëj pak të vështira sepse kam emocion, por që janë shumë të thjeshtë. Shikoj, shumë të lehta duken, gjithsesi mos e vrit mendja. Atë e kemi përgatitur. Mhm. Do t'i shtojmë dhe beshamelin tani. Do t'i shtojmë beshamelin përsipër. Okej. Okay. Asi. E kemi bërë gati paraprakisht edhe beshamelin, ja shtojmë sipër dhe vendosim në furrë. Kaq, apo jo? Kaq. Fare lehtë. Do t'i jetëm dhe djathin sipër. Edhe djathin për shije pak më tepër. Mm-hmm. Ta shojmë njërë. Për sa minuta do të qëndroj në furrë? 25 deri në 30 minuta. 25 deri në 30 Ajo. Minuta, se cili ka mundësin ta shoj, nëse është në fazën e dur të pjekjes, në momentin që është në furrë. 25 minuta e provon njërë, po së duk mjaftushëm, e lë dhe ca të tjera. E shikon e ja merë në gjyrë vetë. E dalon pak nga gjyra. Po, dalon okay. nga gjyra. Ndërkohë në fortësi nuk është se duhet ta vrasim shumë mend, duke qenë se është lënë të zihet para prakisht, edhe po, kemi pasur të garantuar. Po, nëse lëm për 15 minuta të zihet, ajo me, ka kohën e durë, domethënë edhe për tu lidhur me produktet e tjera. Okej, okay, super. Kaq kjo është. E vendosim gati në furrë ndërkohë, furrin e kemi lënë gati me sa temperaturë? Furra do të ketë 200 ose deri në 220 gradë. Okej. Okay. Dhe lihet për 25 minuta deri në 30 minuta. Okej, okay, super. E vendosim ndërkohë? Mhm. Okej, okay, në rregull. Kemi gati, kam përshtypjen edhe preshin për sallatën, vjoj më një herë. Pasi janë ujë të ngrohtë. Aha. Do hidhen në kulluse. Sërisht, kujdes, os na diqesh. Kam betë fare pak pun, kam për shtypjen, vetëm shumë për zire ingredienta. Si që kemi? Aha. Sekund, lutëm. Oke, okay, qëfar du të bëjmë tani? Si që kemi, kemi gati tani. Na duhet tasi. Duhet një tas për përzierja. Për përzierjen, po. Si në shtëpinë tënde, gjej çfarë të duash, këtë të duash mere, përdore, pa problem fare. Hidhe direkt presi, preshi, s'ka gjë se mërën këshu të përdiqme, ashtu i themi. Po tani? Tani hidhe direkt ananasi. Atër ananasi do t'jeti prer kubik. E kemi përgati para prakisht, të prer deri diku. Kam përshtyme se cili e bën, se pas shjeve të veta, e themi vazhdimisht këtë, duke qënë se shefa ta në vinë me stilin e tyre të veçan, dhe ju nga shpia mund t'a bëni në bazë të preferencave. Nëse keni edhe persona pak më të vejgjën në mosh, mund t'i prisni kubik akoma dhe më të vejgjën. E por përzien. Nësë kam përshtypin kjo është forma ideale që duket akoma dhe më e bukur. E imaginoni ananas. Me presh. Pras. Nuk di çfarë kombinimi ke bërë ti aty. Nuk di ç'do dal në fund. Në të të besoj në zjedhin që ke bërë apo jo, po të ta provoj shien, si do tjetë. Kam përshtypjen që miksime me majonezën do t'ja zbuz goxha shien preshit. Po, ato lidhen shumë mirë bashkë, në fakt. Edhe misrin po jashtë. Edhe misrin. Përzien. Sërisht, për t'patër një miksim sa më të mirë. Dhe qëfar kam betur për t'i hetur? Ende jedi majonezën. Aha. Majonezë do pak. Kjo e jepa të shien. Ja hedhë me sy si pas dëshirës. Se pas i e bën njëherë salatën, e provon. Shef një defekt një... Shton dhe pak. Qfar ka, do më në qfar i duhet. Shton e përpunon me mëndjen të ndë. Qfar për i shton tani të fundet? Tani edhe kemi dhe kosin. Okej. Po shumë pak kos duhet. E të marrë një lukë për kosin të. Duhet pak kos. Ne jemi në sekundat e fundit për gatitjes edhe të pjatës. Okej, se mbaruam. Pak piper. Kjo duket nga ato pjatat që kur e realizon, ta mendosh dy herë ta konsumosh apo jo, se majoneza qënka e bollshme, le të themi. Dhe hak të salatën, nuk e quan që ke ngrënë salatë e treguar shumë e kujdes shumë për shëndetin, po futja palestrës direkt në basë. Po, ta shofë shumë duke si salatë rusë. Fix, pra, sa jo ka majonezë masivisht. Se po e afrëm edhe festave, këshu që përgatisim ja dy recetat të reja ndrysha ti kemi para prakisht. Nëse do kishim dhe pak majdanos. Dhe ishte edhe më perfekte, po unë të nëzitova pak. Dhe vendosim si për. Që nuk e fajti.
Atëre. Kjo është sallata? Kjo është sallata me presh. Me presh, me ananas, misër. Me misër. Furri ndërkohë vazhdon të bën punën e vet. Tu realizuam edhe pjatën e fundit të afrojt paktën këtë që kemi këtu të disponueshme. Klodi, unë të falenderoj, shumë i shpejtu të regove me kohën që kishim në dispozicion. Ne do të ndjekim tani një material që lidhet pikërisht me vlerat ushqyese të preshit. E ndjekim. Tuar gjellëra të ndryshme, mund të konsumoni të freskët, por edhe mund të zieni, apo të bëni pjesë të gatimeve të ndryshme në kuzhinën tuaj, pasi është ideal për ushqimet e ndryshme, sepse lehtëson tretjen. Materiale që ndoqëm në lidhe me vlerat e preshit, jemi në studio me specialistin agronom Zev Gjeta. Përshëndetje. Përshëndetje, mersi Gjeta. Do të flasim për purri. Po. Ishte emri se si një ndryshe preshit. Po, një presh, pras edhe purri. Në veri, në Shkodër, Lezhë, Pukë dhe Kukës, por edhe pjesa e Kosovës, e njeh me purri,
edhe vjen fakt nga latinisha, që do thot adhium porum, ne kemi marrë mbiemrin e preshit në latinisht dhe e përdorim. E përdorim edhe sot e kësaj dite. Në fakt, ka vlerat jashtëzakonshme, si kurse ndoqëm edhe në materialin e prezentuar pak më parë, por unë duat njëm konkretisht me përhapjen e apo kultivimin në Shqipëri të preshit. Me informacione që ti ke, sa ka qënë kultivimi këtë vit? Shiko, kultivimi i preshit pësër në oscilacione shumë mlaja si puna e shalqinit, sepse një vit ka kërkes shumë të lartë për të edhe shtohet qmimi dhe vitin tjetër me njëherë shtohet si përfaqa. Mirë po, me të shtuar si përfaqa, ullet pak qmimi, ullet kërkesa dhe fermeri nuk është i plotësuar me atë që bënë. Në mungesin një planifikimi dhe të përhapjes rajonizimit të kulturave bujtësore në këtë rast kësaj perimeje, atëherë është kjo çoroditje dhe një vit ka mbjellë shumë dhe ka çmim të ullet dhe nuk ka lëvërdi, një vit ullet si përfaqa, rritet çmimi dhe nuk e gjenë treg. Duhet thëmë për teleshikusit të ujë që janë shumë që preshin fakt ka një emër të keqe dhe një të kaluar të keqe, ma djenë në kohën e fundit sistemit kaluar, përdore si simbol për keqë, do me thanë, dhe njëherë në një bus në Shkodër varen një tuf me presh një krah të një busti dhe në krahun tjetër ca kopërtona bicikletet, se s'kishte as kopërtona bicikletet, dhe preshi kishte mbush gjithë kanatet e dyqaneve të fruta perimeve dhe nuk kishte gjatë tjetër. Nuk kishte as gjë tjetër. Ata rritën sa thoshin që preshi ka vlera sa mishi, duke dashur ta thonë që duhet ngrënë. Ta marketonin pak. Po ta marketonin, por duke te i kaluar ato vlera që ka mjaft edhe ju i përmendet, atëherë duhet e lam natë fush, natë zonë, pra që sa i duhet për të konsumuar, dhe në fakta shumë i mirë. Sa i takon kushteve që duhen për të patur një kultivim sa më të mirë, cilat janë? Preshi më shumë është i përhapur në zonën fushore edhe kodrinore të vendit. Ma dje u habita që peshen më të madhe vitin e kaluar e mbante, për statistikat që janë marë për vitin 2018, e mbante Lezhë dhe pas të vinte Tiranë dhe Durrësi. Shkodra është, sidomos në Shkodra është përmendur shumë në kultivimin e ti. Praktikisht kërkon toka të ushqyera, dhe një gabim që bajnë fermeret rëndom, e që nuk duhet ta përsërisin, është që e plehrojnë direkt. Në rastet e plehrimit direkt, pra donë toka të ushqyra mirë, që me përmbajtjet lartë lëndëve ushqyse, por duhet që parabima saj, parabima që është mbjellur para preshit, jetë plehruar me plehë organik me sasirat mlaja. Dhe pastaj kjo e gjanë të kalbur mirë dhe e shfrytëzon. Nuk është e këshillueshme, megjithse edhe përdoret një raport i mirë, 1, 2, 3 azot, fosfor dhe potas, kultivusit dhe agronom të edin mirë këtë punë, raportin, por nuk është mirë të përdoret plehur kimik në rastet kur kemi mjaftushëm plehra organike. Por arrit përbalohet situata me aspektin bimor natural. Në fakt, në aspektin e të kultivuarit kësaj bime, pas punimit tokës, mbjedhja kryesisht realizohet me fidan, përgatitur më përpara në farishte, rallë që lënë, që të mbilet me farë direkt në parcel, ka sezonet të ndryshme, pra mundet të shpërndajmë thuj se gjatë gjithë vitit kultivimin e preshit, sepse vjelja në një kohë, edhe duran, stratifikohet, pra pasi është vjel nga parcel atje, mund të vendoset në kanale, të posaqme, mbulohet me dhe, dhe a i vazhdon të qëndroj ashtu i paprishur, paprish vetit e veta, dhe ne e kemi të shpërndarë për gjatë gjithë vitit, por kjo e shfrytëzon shumë tokën, dhe rënjët që mbeten aty ose mbeturinat që mbeten, ato të duket si kur toka nuk do të japë prodhim pas preshit, por jo, jep. Por e jep, sërish. Si duket perspektiva e kultivimit preshit në vitet në vazhdim në Shqipëri? Me rritjen e ndërgjithësimit njerëzve që preshi nuk është aja bima me njëherë të shpifur, aja perimja që nuk të kënaqë nga tim ose në konsum, sepse ne kemi edhe njët me dvogël që do më falin anvisat, nuk e përgadisin mirë, sepse kjo zënë vend si në supra, si i freskët, normalisht po fillojmë me të freskët, mund përdoret në supra, mund përdoret në salatra, si të ngrohta, si të freskëta, mund përdoret edhe në gjellë, naturisht edhe në byrek edhe në format tjera, dhe languti është shumë i mirë e përdorë në recetat ndryshme. Në byrek jam unë e para njërë që them ka shje shumë të mirë, dhe nuk dihet fare një arom që mund të ketë pak nëshme. Duke eliminuar këte, pastaj bëhet më i dashur dhe konsumohet edhe më shumë, për pasoj marrin sinjalin fermer që ta kultivojnë edhe më tepër, sepse posë konsumua. Një gjë e mirë është që në restorantet mira me shefat mirë kuzhine, po zën vend dhe përdoret, dhe na vjen shpesher në pjatën tonë kur jemi në restorante, gjë që është një farë nëzitje për fermerët për ta kultivuar.
Sa i takon personave të cilët duan ta konsumojnë vet në shtëpitë tyre, anvisat që përmendëm edhe pak më parë. Ka sekrete që mundesh ne zbulosh për mënyrën se si duhet ta zgjedhim të mirë në treg? Një me tjetër është tek anvisat përsëri tek gjithë ne konsumatorët se pëlqejmë këtë pjesën e bardhë të trungut, po themi, mund ta themi në fakt përdoret për drurt, por të pjesës së kërcellit të preshit dhe nuk na pëlqen kjo pjesa e jeshile dhe aq më pak gjethet. Këshilla është që gjethet janë shumë të mira, qoftë për të bërë për byrek, qoftë për të marrë lëngun e tyre, qoftë edhe në sallatra. Pra, të lara mirë, natyrisht, jo një gjethe e zverdhur, një gjethe e dëmtuar, kjo mase mund nuk është e mirë, por gjithë pjesa tjetër, edhe në gjysën gjatësinë e saj do ishte shumë e mirë për të përdorur. Përndryshe, për ne gjithë farën e preshit, thyse gjithë farën e importojmë, vijnë nga Izraeli, nga Holanda, nga Gjermania, janë kompani që i sjellin. Edhe to për teleshikuesin pa hyrë në emra shkencor, ndahen kryesisht në presh të gjatë dhe të hollë, ky është një ndër ata, dhe në presh më të shkurtër, më rustik, por janë më të trashë. Ato të trashët praktikisht kanë më pak pjesë të bardhë, pra duken si më jeshil, por janë të këndshëm, janë mjaft mirë edhe ato. Për ta zgjedhur në treg, kërkohet të ketë sa më pak plagë, pra kjo nuk është një veprim i mirë i fermerit dhe i tregtarit që e tregton në këtë pjesë. Duhet prerë sa më mirë dhe tamam kur ndahet rranja. Kjo është një prerje e mirë, ndërkohë që kjo nuk është një prerje e mirë. Tani, kjo nuk na prish biografinë shumë, por detyrohemi ta presim një pjesë, pra humbasim e para dhe e dyta. E dyta, kjo është vjen duke u dëmtuar, sepse është një bimë delikate me përmbajtje mjaft të lartë ujit dhe duke humbur ujin dhe pastaj si thua humbe dhe shijen edhe detyrohemi ta humbim këtë. Ndaj kjo prerje këtu është më e mira dhe duhet të zgjedhim të tilla. Natyrisht që thash, me rastin konkret mund të themi që e ke kapur tregtar me presh në dorë. E kam kapur presh në dorë. Me shembull që na tregove që nuk është i mirë. Në kohë që këto gjethe janë të prera, konsumatori bler si s'ka çfarë bën, por në rastet kur është me tuf dhe pa i prerë gjethet, rekomandimi është që të mos i presë më thellë se sa gjysma, sepse humbet dhe kanë shije shumë të mirë dhe vlera gjethet. Të përdoret maksimalisht për aq sa mundet. Patjetër. Është vërtet që ka një acid helmues në brëndësi? Shpreja është që ato e kanë në farën e ti, tani kur lehet për vitin e dytë, tek preshi shfaqet një stolon, sa në veri i thënë kopilqë ose një bajce që i mbanë farën. Ati e batë në formën e një topi, shumë të bukur, në fakt të gjitha qeporet e kanë, edhe hudra, qepa dhe tjerat, dhe është mjafti bukur, ati e prodhohet fara, dhe fara e shtypur, ka veti shumë të mira për trupin e njeriut dhe konsumohet, ka dhe receta të ndryshme. Mundet konsumohet fara. Pa tjetër, aty mendohet që ka pak helm dhe në fakt të gjithë farat e të gjithë perimeve dhe frutave që ne konsumojmë në mbështjelsin e tyre kanë pak përmbajtje helmuese. Pse ndodh kjo? Edhe rekomandimi që thonë mos i ha farat e specit, mos i ha domates, mos i ha. Pse ndodh kjo? Ato kanë edhe një bezdi kur ne i konsumojmë ato në ambete, në dhëmbë, të tjera me radhë. Por ato vetë natyra i ka bërë që të mbrohen, jo të gjithë farat të mund të hahen nga insektet, nga zogjt, nga krimba dhe tjerë, dhe i mbron një farë mënyrë. Edhe fara preshit e ka këte, por sasia e helmi që ndollet aty është fare e pa përfilshme për trupin e njerëzit, pra atë sa ne konsumojmë është fare e pa përfilshme. Në këtë rast, sepse matet me pjesë për milion, me miligram për kilogram të peshës gjallë, kështu që është fare pa përfilshme. Nuk krijon asnjë lloj problemi tek njeriu sidomos. Mund të bëjmë kombinime të tjera preshit ose ato kombinime që ndoshta edhe veti preferon më tepër ose ke dëgjuar më së tepër me ushqime të tjera. Po, është ai ushqimi universal që djathi, që francezët kanë të parë, ai shkon shumë. Por në këtë rast shkon edhe gjiza, shkon edhe këto të tjera, të kripurat me te, edhe tek byreku, por edhe tek sallatrat që mund të përdoren. Natyrisht që duhet përdorë vaj e uthull, kur e përdorim si sallat të ngrohtë, ashtu edhe sallat të freskët, por është një bim shumë e mirë. Unë do t'ju lutesh mamave të reja, sidomos që të mos insistojnë shumë tek fëmijët me hangër se zban. Sepse ka një aromë, ka dhe një shije të panjohur për fëmijën, dhe ata duhet ta fusin gradualisht. Për gjitha qeporet, edhe qepa, edhe hudra, edhe preshit, në rast të në konkret që përkast. Pavarësisht vlerave të mira që mund të kenë, nuk duhet të sistuar. Ka vlerat, por fëmijet nuk janë atë shpejt të mësuar me këte. Nuk i kanë edhe enzimat për ta tretor dhe për ato për banë një bezdit male. Duhet
filluar gradualisht, jo ta detyrojmë, do ta hash një lugë për mamën, një lugë për babën, si thua, më normalisht, më gradualisht është më mirë si për fëmijën, si edhe për familjen. Ka ushqime të tjera sidoqoftë që munden ose forma të ndryshme të servirjes që mund ta kamuflojnë pak aromën e keqen, në mënyrë që mos ta marrin në natshëm fillim dhe mos ta konsumojnë fare. Nëse lëngu i këtij është i përdorur në një supë, fëmia s'ka për ta dalluar fare, ndërkohë që vlerat i merr, por nuk vlen ai insistimi siç ndodh edhe me bamjen zakonisht. Që shumë avica për fatin e keq nuk e gatuajnë si duhet dhe pastaj vjen ose i argavitur ose me shumë ato pushin dhe nuk të pëlqen. Duhet e para duhet gradualisht bëhet një supë ku të ketë edhe përmbajtje të bamjes së prerë imët, ashtu si dhe të preshit në këtë rastin konkret. Mund të ketë përbërje supet ku kanë hell pak, e kanë ngririmet e kanë hell pak. Edhe fëmia gradualisht mësohet me shijen. Ambientohet, se nuk është e vërtet shpreha që thon me kalimin e viteve të ndryshojnë shijet, por ambientohesh pak nga pak dhe përballon më ndryshe. E vërteta është që stomaku jon duhet përgatitet të tres dhe të asimiloj, pastaj trupi jon të gjitha ushqimet, por nuk është që fëmia i përgatitur për këtë. Unë të falenderoj për të gjitha këshillat, sekretet që na tregove për ta zgjedhur këtë perim ashtu siç duhet në treg dhe të gjitha informacionet që morëm lidhje me të. Ishte kënaqësi të kisha në studio. Faleminderit ju. Ne do të ndjekim një tjetër material që lidhet pikërisht me sëmundjet që shëron preshje. E ndjekim. Preshi ka disa përbërsa. Kryeso, ka vitamina si A, C, B6, ka element të tjerë si hekur, manganez, sulfur, silicium dhe mineralet të tjerë. Ka folate, ka dhe selenium, një produkt shumë i dobishëm në trajtimin e kancereve, të disa lloj kancereve. Në qoftë se merr rreth 15-20 mg selenium, dohon ka patur një regresion gojat kancerit dhe parandalim të metastazave. Prandaj, ne në këtë tretim qepën, hudhën dhe preshin, që janë e njëta familje, ne ua rekomandojmë gjithmonë pacientëve tan. Pra, e kemi futur në dietën e personave si produkt i rëndësishëm antikancer. Preshi ka një veprim në sistemin nervor. Kjo ushtrohet përmes vitaminës A, C dhe fibrave. Këto ndihmojnë në uljen e yndyrnave në gjak dhe njëkohësisht në uljen e shekerit. Ndihmojnë edhe në rregullimin e jashtëqitjes duke rregulluar don proceset në tëmth, në pankreas dhe në zor e stomak. Si të tilla, sigurojnë një gjendje shëndetësore të mirë sepse eliminohen parakohe toksinat. Tjetër, këto kanë fibër e cila shërben si ushqim për mikrobet e dobishme patogene që janë banor të zorës dhe që ruajnë ekuilibrin midis bakterive të mira dhe të këqija duke ruajtur shëndetin normal të trupit. Për sa i përket në tru, ky ka një veprim antioksidant. Dhe ky veprim antioksidant vlen veçanërisht në tru, në zëmër, pasi pakson, ngadalëson procesin e plakjes. Si tillë ruan kujtesën, ruan intelektin dhe shqisat i ruan në gjendje më aktive. Gjithashtu këtu në përbërje të preshit ka një përbërës që quhet allicin. Dhe ky përbërës ka një veprim të veçantë në disa sëmundje që prekin sistemin nervor, qendror dhe periferik. Në disa sëmundje që japin dridhje duarsh, që japin harresën, japin paralizat të ndryshme. Kjo bën që të largohen dhe të zhvillohet me shumë nga dalë të sëmundje ose të parandalohen kur janë në forma të lehta dhe kur ky përdoret për një kohë të gjatshme. Preshi është mirë të konsumohet mbi 100 gram në ditë. Me 100 gram ne sigurojmë
aq sa do vetëm vitamin C sigurojm, aq sa sigurojm nga 100 gram mandarina ose portokalla. Por ky mund të përdoret në forma të ndryshme. Mund të përdoret qoftë përmes gatimeve, qoftë edhe përmes sallatave. Por është era pak që njerëzit për shembull mund të bëjnë që të mos ta preferojnë këto ku është më shumë e dobishme. Preshi ka vlera si e bardha dhe jeshilja. Jeshilja ka më shumë folate, disa lloj vitamina që ndikojnë për gjakun, për formimin e rruazave të gjakut dhe njëkohësisht për disa procese të muskulatura dhe të zemra. Kurse, pjesa e bardhë i kam pak këto, por ka elementët e tjerë më shumë. Pra, që të dyja bashkë nuk kanojnë diferencë shumë të madhe në këtë drejtim. Prandaj këto mirësht të përdoren që të dyja. Lëngu i preshit mund të përdoret për shregullime në sy, për sëmundje të veshit, për sëmundje të fytit dhe për bronkite, për problemet të tjera të zorve dhe për disa sëmundje të gjëndrave endokrine, si që janë e tiroides e tjere, sepse aty kemi manganez dhe kjo bën që të qetësohet, dohon funksioni i tiroides, të ekulibrohet pak. Njëkohësisht, kjo mund të përdoret edhe në tensionin premenstrual, ku para ardhjes periodave, disa femra kanë shqetësime, kanë dhëmbje. Dhe këto dhëmbje mund të parandalohen duke përdorur lëngun e preshit ose preshin. Gjithashtu, ky mund të ka një vlerë shumë të madhe në parandalimin e njollave të zeza në lëkurë. Ky lëngu, qoftë duke u lyer në lëkurë, qoftë edhe duke u pirë. Sepse ka një përbërës që parandalon veprimin e rrezëve ultraviolet të lëkura. Dhe kështu që njerëzit me lëkurë të brisht, mirë është që këtë ta konsumojnë sa më shpesh.